Ministri për Evropën dhe punët e jashtme Igli Hasani mbërriti këtë të martë në Zagreb për një vizitë zyrtare ku u takua me kryeministrin Andrej Plenković. Kryediplomati shqiptar u takua gjithashtu me homologun kroat Gordan Radman, me të cilin diskutuan zgjerimin dhe thellimin e mëtejshëm të bashkëpunimit dy palësh në të gjitha fushat. Për ne, Kroacia është një nga vendet më të rëndësishme të Ballkanit, aksi që lidh Tiranën me Evropën në rrugë tokësore. Dhe në fakt me Kroacinë nuk është vetëm gjeografia që na bashkon, në të vërtetë na bashkon një themel me vlerat përbashkëta. Kroacia është shembulli pozitiv dhe shtytës i arritjes qëllimit të ndarësimit bashkimin evropian. Hasani gjithashtu vlerësoi mbështetjen që Kroacia i ka dhënë Kosovës. Shqipëria dhe Kroacia janë të bindura se ardhmja e Republikës Kosovës është integrimi euroatlantik i saj së bashku me vende të fqinje dhe mike në rajon. Ndërsa ministri kroat Radman tha se Shqipëria meriton antarësimin sa më të shpejt në bashkimin evropian. Diskutuam situatën e Evropën juglindore dhe ram dakord që procesi zjerimit nuk ka alternativë. Shqipëria është plotësisht në linë me politikën e përbashkët e jashtme dhe të sigurisë të bashkimit evropian. Ky është një sinjal i angazhimit të tyre strategjik për antarësimin në blok. Në kuadër të kësaj vizite, ministri Hasani gjithashtu do të marrë pjesë në çeljen e ekspozitës fotografike shqiptarët në Kroaci.